Doktor, nëse deri këtë sezon të dimrit, të gjithë kanë qenë të interesuara, pyetjet dhe fokusi kryesor ka qenë për vaksinën e Covidit. Kse radhe është shtuar interesimi edhe me ato shifra që ne kemi konsultuar dhe parë shifrat në buletin e zyrtare për vaksinën e gripit. Pra ka pasur interesuar sidomos mosha e tretë e cila do të ndihet e mbrojtur sidomos pas 3 viteve pandemi. A kemi sot të dhëna, a ka ndihmuar kjo vaksin gripi, me qënë se gripi sezonal pas 3 vite shuri këthye? Absolutisht që ka ndihmuar. Atëre, para pandemis, çdo vit kemi bërë çdo sezon edhe gjatë gjithë sezonit, kemi bërë apel për vaksinimin ndaj gripit, të grupeve target ose të grupeve me risk të popullatës. I njëjti apel është edhe këtë radhë. Mirpo, këtë radhë ndryshimi është që apeli është për vaksinim të njëkohshëm kundrejt gripit dhe kundrejt Covidit. Pra, sipas skemave përkatëse për Covidin dhe sipas skemave përkatëse që për gripin praktikisht është e gjithë popullata, duke filluar që nga fëmijët mbi 6 muajsh dhe gjithë spektri i popullatës, por kryesisht grupet me risk të popullatës, që janë fëmijët e vegjël, gratë nxehta dhe mosha e tretë. Doktora, ka pasur një keq kuptim nëse flasim për grup mosha, duket sikur sidomos shqiptarët janë të prirur që mosha e tretë të shkojë dhe të bëjë vaksinën kundër gripit. Në fakt ju po thoni që është e pranueshme, madje edhe e parashikueshme që kjo të bëhet për të gjitha grup moshat sepse është një masë mbrojtëse. Absolutisht. Edhe nga shifrat kështu thuhet. E thash që nga mosha fëmijët mbi 6 muaj dhe gjithë spektri i popullatës. Pse nuk i përgjigjemi pozitivisht kësaj ftese për vaksinën e gripit? Po e sqarojmë. Po i përgjigjemi pyetjes. Atëherë, kjo është diferenca ndaj vaksinimit për grip ndaj Covidit, sepse Covidi ka targeti, popullata target është fëmijët mbi 16 vjeç dhe gjithë spektri i popullatës deri në moshën e tretë. Atëherë, prej shumë vitesh në Ministrinë e Shëndetësisë, prej gati rreth 10 vjetësh, ekziston programi i vaksinimit falas ndaj gripit për të gjithë personat që bëjnë pjesë në grupet me risk të popullatës dhe për të gjithë punojësit e shëndetësor në Republikën e Shqipërisë, qoftë në sistemin spitalor, qoftë në sistemin ambulator. Sepse duke u mbrojtur personeli shëndetësor, duke mbrojtur veten, parandalon dhe përhapjen e gripit tek pacientët. Dhe të gjithë personat të cilët bëjnë pjesë në grupet me risk të popullatës janë të regjistruar në qendrat e tyre shëndetësore, të lagjes së tyre të vendbanimit të tyre dhe mund të paraqiten për të bërë vaksinën. Siç tham, edhe njërë nga programi falas që vaksina ofrohet falas për të gjithë popullatën target. Dhe vaksinimi apeli këtë radhë është që të kryhet vaksinimi njëkohshëm, edhe për gripin, edhe për Covidin. Si pra ato nuk pengojnë njëra tjetrën? Nuk pengojnë dhe duhet të kryhet i një koshën. Pra, me vajtje në qendrë shëndetësore, aplikojnë të dy vaksinat në të njëjtën kohë, po në anësi të ndryshme, pra në krah të ndryshme.